Zijn er wordt een spoed, maar correct is het mond ondalem, natuurlijk de kwestie uit het marsit, dat je dit protest in barbotrore, per te doen te grave, zodat natura executuas, je gaat ze kwijt door het protestoren, voor rugjes in plot, met grad weesura met taka, de weesura schoon boekhoer, je vin in 10 minuten aan poen, per te maken de complimenten, naar de retoren, naar chef van de tuur, de pastel per te festuar, ze baskoen met mieke de tuur, per dit lokale de tiranus. Sigurisht, sot, thosua se Tirana është e pronotuar për të festuar gratë. Kjo është një gjë mirë. Unë kam gjetur një mënyrë krejt tjetër për të përkujtuar 8 marsin, ashtu si gratë e Chicagos, sepse kam zgjedhur një zonë shumë të nderuar. Ina Malhani, e cila ka qenë në Kalkuta, është në Tereza Kove të sotme, dhe të gjitha aksesorët e Kalkutës dhe të nën Terezës, apo të zakoneve indiane, unë i kam në studio. Për të thënë edhe të lecikusve ndryshe. Ina më nisë mërë në studio. Njësë e gjithë. Ina, dojnë, po të shikosh në thelë, si mbas në Terezës, sot ishte, është dita e protestës, dita e ndimës, në Tereza në gjithë 8 mars, vinde në 20-50 familje, në 30 sëmur, dhe bënde që shte mundur, që të shikon të ata ndryshe. Që ndodhë ndryshe në Shqipëri? Në ndryshe, sepse akoma tek grata po burët shqiptarë nuk e kanë akoma, tek të bëmjësis dhe dëshurisë. Ashtë që qikë vonë, ku se në shtetet e tjera është është krejt e kundër ta. Unë më ka qëlluar që kam qenë në Maltëzin, në ditën 18 mars, para 2 vjetës, dhe e më befasuar që përthuar që në gjdoj qytetë Maltëzin kishtë shoqata grashtë në cilat në mënyrën krejt të ndryshme dhe ordinale organizoni protesta për 8 mars. Nuk e kishtë një ditë feste që neve vishemi, në gjishemi. Përse në vjen kjo? Në vjen nga jo e kaluara e një majtë në rrotës, apo që fa ndosë? Po dhe nga kaluara, vjenë sëpse gratë janë su, tasma ma të di që kujtojnë se është festë, por faktikisht nuk është festë. Si kur se dhe për mua, qartë, të ditë e gjithmonë. Kjo është dita me madhe punës të ndë. Që kemë ndosë të bërë sot tina? Sot dhe shkaj ke fëmijët rëmë. Ku janë këta fëmijë rëmë? Se ti gjithmonë të sjellë një atmosferë krej tjetër, je shumë pranë të varfërve. Gjithmonë kam qenë dhe dëtim. Këto janë poshtë shkollë bërëmësuri. Po, ka përshusha të tjetë, pra shkollë bërëmësuri, ose pra minisës mbërgjës, se orë të gjasë kështë ullëriste për dje. Êshtë përthuj se një lagje e madhe. Një lagje e madhe. Në që gjithmonë presin, dhe më thëmë për këto festa. Avaj si se unë nuk zjedhë vetëm festat për të mimuar këto njërës, por dhe ditë të zakonshme. Por, sot... Sot më gjadhë me një qoqe, dan, ose gjithmon t'i kej nga një qoqe që e më nga pas. Ini një grupë grash që punoni kështu? E këte e kam një këtë ngusht, është një një dhe gjithmon flasë për zhdo aktivitet që unë organizaj. Dhe pse jo dhe e marrë dhe këte, dhe shumë, shumë gratë të tjere. Shumë gratë të tjere. Por që organizaj, dhe më të në gjithmon. Ina ke qenë në Kalkutë, atje ku në Tereza bërë jemi në saj, pra kjo zonje madhe në Tereza, që shkjo kartolinë? Kjo është kartolinë që nëna e kanë dhënë atje, motërët e motërët. Jo, unë e duhet më thuash, nga dalë dhe original. Përse u tove për në Kalkutë? U tove sepse kisha ko që ëndëroja dhe më thamë për të shku në vëndën, ku nënë Tereza ka dhënë shumë vite për këtë vëndë. Si, e së ultimi, me që linja e ore u tove nga Tirana për në Kalkutë? Tirana, Istanbul, Istanbul, Deli, Deli. Në Kalkutë. Sa është në Kalkutë nga Deli? Sa larkë është? Shumë është. Ishte nga 2 ore gjusë. Në avion, në dhe në avion. Po që nga Tirana në Kalkutë ishte 2 ore. Në që 2 ditë. 2 ditë. 2 ditë. Që ku ndalon? Në Deli apo në Stambol? Në Stambol. Në flimë nga në Stambol, po sa gjusë? Stambol, Stambol, Deli e kishe komplet rrugën natën. Ultoj e natën. Ultoj e natën. Pasaj mbërije në mëngjesë. Rrinë një 3-4 orë, pas taj ultoje 2 orë gjysë 3 orë. Kur në qëmërishim ka Tirana, Stambolli, pas taj me folë për Deli, pas taj për Kalkutën. Qështë Tirana në raport me Stambolli? Nga larkësia? Jo, jo, nga përbërja e qytetit. Si në dijesht ti, se ti ke ultuar. Stambolli, qëma qytetit është? Qytet i malë, është qytet shumë i malë, për unë në fakt, po, ka shumë gjeli, për unë në fakt, kur bëj ultime, asjerë nuk dalë jashtë. Nuk dalë jashtë? Asjerë se, përvasi se unë rrishë morë, por nuk dalë jashtë, sepse unë kam fritë pësër. Nuk e di që në deli, mritë në deli. Me këtë utovë, ishe vetëm për shumë? Jo, isha me tre motrat e nënë Terezës. Me tre motrat e nënë Terezës? Tre motrat e nënë Terezës nga ishin? Ishin indiane, po ishin... Indiane,
Po, shumica indiane. Indiane, Bangladeshi, Indi... Bangladeshi, Indian, Pakistan, janë një... Janë një vend, po. Janë një vend, Don Bahamas janë gati janë një shtet, kanë janë indian, kanë qenë një shtet, po u coptuan kur ikën anglezët, kur ikën kolonizatorët anglezë. Vatë në Delhi çfarë kendi për ti? Në Delhi nuk pata në umërzita në fakt në Delhi, sepse valigjet e mia kishin gjenë në Turqi, edhe Delhi nuk më la që unë të shkoja në Kalkut atë ditë, sepse... Sa fillon valigjë? Mi po, Tirana mu ma kështë ba Tiran, Kalkut direkt valigjet nuk e dit se ndodhi kjo. Dhe unë qëndrova atë ditë. Brinë të valigjet? Jo, valigjet kanë arritë mas 4 ditëve në Kalkut. Nga deli në Kalkut, ku vanë në Kalkut, si ishte qyteti Kalkut? Qyteti i Kalkutës, shumë i varë. Shumë i varë. Shumë i varë. Mi po, një gjonë ka pa përshtypje se vërtet ishte i varë. Dhe ku do që kaloje për shumë për qku me punu, gjeri gjithmonë njerës rrugëve që flenin, pa shpi, pa ushime, pa asgjë. Po më ka bërë përshtypje sepse ishi shumë gëzuar, vetëm të qeshur. Dhe sa e kaloi gjithmonë edhe fëmijë, edhe gra, edhe burrat përshnesin, halo, halo, sa e që na shikonin sepse dihet që tjerët dallonin. Dallon me njerëz tek ajo, tek veshja. Vajte tek shtëpia ku kishte qenë në Tereza? Tes... Si ishte shpia në tërinë, se da në ajo, se ka në i palatë të matë? Sa e bu, jo, ishte një shpia madhe, 5 kate, sepse aty jetonin edhe në Tereza, dhe gjithë motra që shërbenin në vëndet të ndryshme. Shpia madhe, sa hyje, ishte varri në Terezës, në hyrje, ishte muzeu në Terezës, dhe lartë ishte mesha dhome madhe shumë që ne organizonim meshën çdo ditë në mëngjes. Varri në Tereza si ishte ndërtuar? Ishte me që plakë e madhe, prej mërmeri, po. Ishte një plakë të e shkruar, dhe më thënë, ajo, Dilinja e nënë Terezës. Këtu ishte nana madhe, Mari, dhe. Dhe këtu pasaj kishte kurora, që lutë është në gjithë njëzit. Këtë e kalendatë edhe në tje? Po. E ka dhe shëmimi për inën këtë? Dhe ishte një ditë e bukur, para se të vija këtu, ishte dita e fundit. Po që janë kajtë magjik e duar dhe në Terezi? Ja, magjik, sepse ka bërë shumë, ka dhanë shumë për njerëzit. Ka përnu shumë me njerëzit. Që në janë magjik. Dua kam shumë dëshirë të atërgoj historinë e këti libri, dhërimi, dhe me thamë. Po, me këna qi? Masë marova punën, ditën para se marrë këtu, me erdhe në hotel, 4 motra në Terezi, se dhe jërë ndërës, se dhe unë arroba që isha në Kalkutë dhe thash, kush është? Më tha motra, ina jam motra dhe kam një surprizë për ty. Dole me njëherë dhe shkova atje dhe shkova në dhomën e shpisë. Dhe të kërë kërë marim në Terezës, që thamë? Pa, ja. Kërë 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 Dhe pastaj i shkohet me motrat. Kjo da regjia po të mundësot, ja, kjo i zvarri në Terezës, kjo plaka e bukur këtu. Po, ashtu ishe, dhe gjithë njerëzit vinin dhe lutëshin atje ke varri. Ma të regojë historinë e bukur, dhe pastaj... Tu kemi në Terezën në momentin e varrimit saj, kjo pisaj me... Ja, atje isha e plaka, shiko. Dhe pastaj shkova ke dhoma, u veshëm në tha motra zëvëncusja në Terezës, më tharë që ina do veshën e nënë Terezës ku ka qenë 16 vjeqe, që këte veshë e kam dhuru unë. Ma ka ponu një shoqa ime, Dila, buna që unë me këtë rrasë do të përshënesë, dhe ta falenderoj shumë. Veshë atë dhe më thanë, më tha kjo motra, ina tha, do në apësh një koncert të shisë, që ne e dim që ti bëmë shumë këmë motorët nënë Terezës. Oke, të shumë. Veshë e këte veshë, po qa... Qatë shikoja, kur dola nga dhoma, ishte plot e për plot gjithë shpia me motrat e nënë Terezës poshtë dhe lartë në balkon. I gëzimi papar që, nuk e di, ishte një surpriz vërtet shumë e madhe. Aty pastaj fillova, kënova një katër këngë nënë Terezës, recitova një 2-3 poezi, bëra një lutje, dhe pastaj më kërkua një valë popullore shqiptare. Unë fatë mirësisht që ma përpara, kur kam qenë ere, unë kam qenë valtare, dhe për momentin më kujtu direkt valja e Tropojës dhe fillova duke kërcy valën popullore dhe duke bërë atë të daullës që i binë këto pam, pam, para, pam, pam, pam. Ndërkohë që unë bëja këtë muzikë,
gjithë motrat e nëntërit aty ku ishin ulje bashkë pam pa para pa para më shoqëronin por nuk kishte gjë më të bukur nuk e di kam përjetuar një ditë shumë të bukur pastaj mbasë mbarova me lutje domethënë thova dhe një këngë të tropojes sepse unë dërova përveç veshjes dërova shumë gjëra të bukura tjetër dërova një çift të lirë dhe të gjitha ato shkuan për originale originale dhe gjithmonë tradita e Shqipërisë. Qitelin, atë veshjen e burrit farare, një grua me kostum kosovar, edhe nga kisha Laçi kisha bërë shumë gjëra të bukura për Nën Terezën, me të cilat ka shku gjithë për muzeun e asaj shtëpie. Dhe pastaj u çu motra e madhe, zëvendësuese. E Nën Terezës, si se përma që unë e mbeku, në fakt, nga jo, 2-3 herë në atë shtëpi. Dhe më dhuroi këtë libër. Prandaj beshem me të rrugë të rrugë. Nuk e di, akoma ndjem, në më thonë shumë, edhe ku më dhuroi, tha, Ina tha, faleminderit shumë për gjithë shka që ti ke dhënë këtë libër. Jemi shumë të lutur që e para shqiptare, por e para shqiptare. S'kemi lënë film pa parë. Film ashtu dhe kjo çfarë quhet ina? Kjo është sari. Sari indian. Sari indian, po, pse ka këtë ngjyrë? Po, sari ka shumë ngjyra. Se këtë ngjyrë preferojnë shumë indianët. Kjo është një sari po e gjashtë metra dhe vishet vishet në mënyrën e sari që sari si gjyrojnë në kamë vëmë po që në gërë një kusani me kullu po, shumë kështë adhuroj sari? Jo, këto e kam bërë vetë bashkë me këto që të kemë kujtim, dhe më thonë, adhuroj nga jo, bashkë me këto të adhuroj në bizonit që i vërë në bizonit që kemi dojë, që kemi parë të gjitha që i vërë në gjitha e dhe filmat të që të klanë po, kusani kjo është vase bashkë me këte që vënë indian. Po, që vënë indian me pikën e në. E nga fatë të në kam të vënë asot këtu. Po, që. Kjo është poshtë poshtë sarit. Ato nuk kanë recipera se gratitarë, po, në njësëra. Po, po, po. Pra, të shikojnë për parë edhe këto filma që, tani për shikojnë të filmin e fundit dhe atë shmenë dhe gratë. Po, manë të manë të kjo? Kurse kjo ka një diçka, një domethënie shumë të madhe, ne ku kemi shku ke Lebrozët, një nëtarët, kemi vizitu... Dhe në të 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 në një fabrikë, ishte një fabrikë e madhe dhe të gjithë me një dorë, me një këmbë, punonin këtë lloj sarësh. Punonin mbulesa tavoline, punonin sarët indiane, punonin sarët e motrave të Nën Terezës, punonin shalla. Dhe nga kjo ana ishin gra të smura, që ishin një qikë ma mire nga Lebrozët, por që punonin në atë fabrikë, dhe grat punonin perin, kurse burrat për ball punonin me makineri, që i bënin sarët dhe këto mbëlesa. Dhe kur mbarum komplet vizitën të kësari, të kë Lebrozët, një prift në adhëroj të... Këtë e rëndë e gjithë në prift? Po. Ta një vim të simbol indian që neve e kemi parë në shdo dhëmë. Do në këto e jamare bura dhe dhe në shdo tempu, në shdo fest, së do mos edhe festin... Kësa është kjo në fest? Kjo është tradite indiane që për shdo fest e ven gjdo njëri. Kurse mua më dhëroj një vullnetare pas e tikja, një vullnetare nga Italia, dhe më tha, Ina tha vërtet ke që një shqiptare, por ke bë gjatë madhe shumë këto ta. Dhe për këto më përdoj këte. Sepse dhe Nën Tereza në përfesa e vendosë të këta. Vali të Lebrozët, që ajë të Lebrozët? Lebrozët ishin gjithë njerëzit, burra, gra, që ishin të sëmur me sëmurën e më të keqe. Më të kishte që nuk shpëtonin, kishte dhe që shpëtonin që bëshin pak ma mirë që të regoha që edhe punonin. Po. Në këtë dhomë ishte një shpi shumë e madhe, po të se gadi një qytet. Pra ne du me thonë që Nën Tereza ka bë një punë të madhe shumë në atë vënë atë të varfër, sepse ka hapë shumë shpia për Lebrozët. Jo vetëm për Lebrozët, për të gjithë njerëzit e smur, për të gjithë njerëzit e baktisu, ku ne kemi shërbyrë. Dhe janë, po thuj se, shumë vënde, si Shishu Balën, që kishe fëmi të gjumëtuar, Daja Danë, fëmi të smur, Andikap, e Kaligati, që ishte shpia e parë që Nën Tereza ka punu, që ishte në moshat
të mdhaja, dhe më thonë, 60 e sipër, dhe gjithmonë të smur, ishte dam-dam, që ishte një vënd shumë i largët, që ne nuk arritëm dot, por që ishim pak këtu të moshuar, ishte përndam, ku kishte përndam, ishte të moshuar, burra dhe gra, por të smur, gjithmonë. Ishte shpia malë, djetë, e 9-30 dhe ishte dhe lebrozët. Imagino se sa shpia ka ndërtu 9-30 dhe prap a i vënd, ishte shumë e vërë. Shumë e vërë, nuk e vënd ishte, si e kështë në perceptimin në ta për 9-30, si e shumë? Një diçka idhull, idhulli i Kalkutës. Një shembull brillant për... Sepse, të tregoj një shembull, kur unë shkoja në Kaligat, që punoja 2 muaj. Sa ndajtë atje? 2 muaj? 2 muaj, në Kaligat dhe Shishubavan, që i kisha vëndin ku sister Mirsi Maria, që ishte superiorja vullnetarëve, në kishe caktu 2 vëndet ku ne do punonim. Pavarësi se unë ka punu në të gjitha shpitë, sepse kisha shumë dëshirë të shikoja dhe të prekja dhe të punoja. Dhe atje ishte në Kaligat, ishte dhe më thonë plesht, që ishin shumë të smurë, unë shërbeja, dhe sa herë që dilja, gjithmonë kishe një histori. Gjithmonë. Unë po tregoj një, dhe më thonë që ka të bëjë dhe me figurën e në Kaligatë. Kalova ishe me një shoqe spanjole, duke kaluar, më ndalen 6 persona. Ishte një familje tërë, ishte gjyshja, djali nusja dhe dy djemit. Edhe sa panë figurën e nëmë të rezës këtu, sepse unë vendosa gjithmonë, këte e mbaja çdo ditë, më thonë, please, të lutëm, mund të bëjmë një foto bashkë, ta. Okej, të shumë, dollëm foto dhe, nuk e di, unë si amazgjë, unë thjesht isha vullnetare, por që ato donin bekimin nga unë. Dhe unë i bekova vura durët në kokë, të këtë gjithë personat, por që di e madhe, sepse unë do kohë që unë bekoja, po vinin gjithë indianët dhe kishin majtë një rjeshtë të tërë dhe prisin rrallë për të beku. Dhe një plakë nga këto, sa pa foto në Nën Terezës, filloj duke u lutë dhe duke u puthë fotën e Nën Terezës, duke u lutë në gjuhën indiane. Dhe kjo më lutëroj shumë, më gëzoj shumë kjo ditë. Isha shumë e lutur. Dhe fillova gjithë një nga një duke, nuk marrë të rjeshti, duke i bekua me rallë. Gjithë ato. Dhe kur unë u largova, dhe më thanë, në basi marrova këtë detyrë shpirtërore, unë u largova shumë e lutur dhe shumë e bekua nga këtë personë. Për mua ishte, pavarësi se unë kam pasë shumë ditë të bekume dhe shumë ditë të bukura, dhe më thonë, në atë vënd, në atë Kalkutë që për mua do mbetet një ditë shumë e bukur. Një ditë shumë e bukur. Dë muaj të i shkove në të gjithë, në sa qytetet e Indis? Tetë. Tetë qytetet e Indis? Tetë qytetet dhe tetë shpi ku Nën Tereza. Nën Tereza kishte kontribuar, kishte... Kishte hapë shpinë për këtë të smurë. Kishte, e dini që Nën Tereza ishte shqiptare apo shqiptare? Pa. Do në kur vijet i që prezentohë që ishte shqiptare e partë, vijet në këtë smurë? Ishte shqiptare e dinim, por që Shqiprin nuk e njimin, shumë, sepse të gjithë vullnetarët, kur pysin për shumë njeri tjetër, në thonin nga jeni, që shqete, ku në thonin mua, nga jeni, nga Shqipria. Ku bje kjo Shqipria? Sa i thoi ashtë vëndi Nën Tereza? Po, ku i bje, afo kujt? Edhe unë i thosha, afo Greqisë dhe afo Kosovës, sepse këto dy vende i njifë. Edhe i thosha, Greqia është këtu, Kosova është këtu, Shqipëria është mes. Që dite shumë. E kishe shumë që nuk e njëni. Vetëm ku i thoje emri në Nën Terezës, po. E njëri. Ishe që dite. Më intereson shumë, në këto tëtë qytete, cila gjerët bërë në shumë për Shqipëri? Të gjithë kishte atë dvejten, por ma shumë... E kështë në të ka dashurë e një dore, si ama njësë, janë të vartë, janë të sëmurë, janë bi popullimi e zakonshëm, janë shumë pra njërë tjetër, pa, ashtu, pa këshu, si mbjetojnë, si rojnë, kështë në ba gjallë, në dashurëja një dore? Kështë vetëm dashurëja një dore, ki betëm kjo i mba. Për mua kam betë ma shumë kjo Shishubavan, që kishte 27 fëmi të gjumtuar, dhe sigurisht që unë merja shumë dashuri dhe jepja shumë dashuri të këta fëmi. Qa bërë të këta një sështë? Të këta fëmi shkonim, përshamo, u qonim në mëngjes, unë u qoja që në 5 mëngjesit. U pregatisja për të marë meshën.
Në orën 6 deri në 7 ishte mesha, tek shtëpia e Nën Terezës. Pastaj shkonim gjithë vullnetarët, pinim një çaj, marrim nga një banana që na erdhin, pastaj shkonim në punë. Motër Mersi Maria na thoshte vësë për rregullat e ditës që mund bënim çështë. Pastaj në 8 paqere ku nisi, në orën 8 shkonim në Shishu Baba, ku kishim këto fëmijë. Sa shkonim në orën 8, i zgjonim fëmijët, kënonin për çdo fëmijë, çdo këngë, më thonë, për shembull, Ina, unë jam Ina, për Inën kënonim një këngë. Për Jazën, për shembull, kënonim një këngë tjetër. Për Brendën, kënonim një këngë tjetër. Do të thonë, për rreth e për qark, të gjithë një fëmijë ne kënonim një këngë. Pastaj i ndronim këto fëmijë, i rreshtonim tek dhoma tjetër, dhe pastaj çdo vullnetar, për shembull, unë isha nga Shqipëria, unë jepja atë timen, do të thonë. Kënoja një këngë shqiptare me poza, një këngë për fëmijë, për shembull, edhe ja bëja me poza sepse ashtu e donin fëmijët. Një vullnetare kineze kishte eksperiencën e saj, këngën e saj, një franceze, edhe pastaj plotësohesh ora, do të thonë, ora e koncertit të fëmijëve. Pastaj i ushqenin. Kur vite ora 10, pastaj pinim nga një kafe me një biskot që na jepshin motrat. Pastaj mas e mbaronim kafen dhe biskotin, zbrisnim poshtë, i ndronim prap, i jepnim drekën, pastaj ora 11:30 ne i vënim për të fjequr. Në orën 12 pastaj largonin. Por në këtë shtëpi më kanë mbet, zot. Të gjithë unë doja jashtë mase, por më kanë mbet një fëmijë i vogël, nuk e di sa rindo, sepse unë kam dërguar shumë foto në Facebook, për një fëmijë i vogël 5 vjeç me gjysë këmbë. Do të thonë, drejt e gjurit, i kishte dhe pjesa e këmbës fundit, i kishte kështu të dyja këmbët. Mi po ishte një fëmijë e zakonshëm. Unë këndoja dhe kërceja mate. Ajo nuk ndjehet të zë, po kur unë këndoja, ja bëte kështu. Kaq shumë e doja. Dhe kur unë kërceja, ajo i ngrite këto gjuhë dhe kërcejte bashkë me mua. U rrotullote kështu, u rrotulloja dhe unë. Dhe kërcenin dhe pastaj e merja dhe kërceja kështu dansa. Dhe ishte bërë për shtypje këtyre motrave që sa i që i vje unë, ima të pret kushi, sepse kushi kështë e të pret kushi, të kërcenë shumë. Se të kushi të klami që ishte të themre bukur. Po, edhe ashtu ishte edhe e bukur pa vërsi sa ishte shumë. Po, ishte. Por ishte një fmi, unë të beton, unë kam qajtë kërë jam largu. Ka që shumë e kam dash. Në kanë gjerë, në kanë gjerë, për atë fmi. Sa që unë i thashe edhe motër superiore. Të lutëm, siste, i thashe, ma jep mu të amarun si fmi. Ta mbaj unë, ta adoptoj unë. Mi pa aty duhesh një shumë procedura, dhe i nga thamë nuk ka rinë do t'i nga thamë, unë të hajat me gjithë qefta, e doja shumë. Ti do rikëdhesh pra më ti? Kam shumë qefta. Shpresoj që Zoti dhe ma... Dhe ka përsoj, sepse unë për këtë ditë që unë kam shku të shenja na, për këtë vitë kam bërë shumë lutje, që ku kam marrë bekimin e Nën Terezës, unë kam bërë lutje që të shkoja në Kërkutë. Da, e për të rikutuar dhe njërë për të lesikusti, ti atje dhurove shumë gjerë nga kisha e lacit. Qa gjerë më këtisht e lenë në muzeon në Nën Terezë nga kisha e lacit? Nga kisha e lacit kam ble busën e Nën Terezës, kam ble relike të gjithon Nën Terezës, qelë sa figura... Ma të rrugën, si më kërë e pasaj për në Shqipëri? Kam pas fatë, se që një di para se belik, u bekova dhe librin që më nga superioria si Seprema dhe kur shkova në mëngjes për mesh më tha zëvënsusja si se Patrik tha ina më së largo sepse si Seprema do të takoj për dhe në bekimi mi po dirë që unë gjithmonë ultimet i kam pas gjithmonë fobi i kam pas shumë fri edhe kur u takova me si Seprema më tha ina tha unë për të bekoj tha dhe i thashtëm ishala do ndimoj këtë bekim në rrugë sepse unë i kam friti do të ndimoj tha pa tjetër thajna sepse Zotit të do shumë ta dhe ti e do shumë ta ti ke dhe shumë ta ne të falendrojmë shumë pa mas të gjithë motrët e Nën Terezës dhe të gjithë e gjithë Kalkuta ku ti ke punu të falendrojmë për punën që ti ke bërë dhe vërtet të nesëme kërën unë imësa nga Kalkuta në Deli. Në Deli, fatë mirësisht, kur unë po bëja qekimin, dëgjova dy zëra, dy gra që po flisin Shqipë. Edhe në Deli? Në Deli, pa.
thash, ati afrohemi, thash, u afrove dhe i thash, më falin shqiptare jemi, po, tha, aman të lutëm, hajdemi me mua, i thash, në sepse kam. Edhe vërtit, e më të shku ora, shqiptare, kishin shku në një vënd në Gjermani, dhe prap, për fen katolike kishin shku, në një këshu, tempo, dhe... Në Taj Mahal. Po, është një varri më të rëndësishëm. Guru, guru, këtu më kishte emrin ai dhe ktheheshim domethënë nga një vend i bekuar pra. Dhe bëri një tim jetë në Shqipëri po në Tiranë. Kemi bërë rrugën komplet me ato dy gratë, edhe pse kishim shumë orë për ta shumë se ndjeva fare sepse më kaloi rruga shumë shpejt, shumë bukur. Dan, s'kam s'kam shumë. Të falenderoj që të kisha në emision, të falenderoj që në aerofeve gjithë këtë mrekulli të Indis. Unë edhe njërë po e përmbet me dy lafe, kisha Ina Melhani, e cila, si qëhet kjo Ina? Sari. Sari, indian, dhe të gjitha ato magjike tjera indiane, një zonë që shkoj, vati pavardhën e Mën Terezës, vati shërbërën të gjitha ato shtëpit ku Mën Tereza kështë shërbërën, të të qytete, vajti u bënë njësh me lebrozët, vajti kërëm njësit të tjera, dhe këtër mund të bëjë vetëm një nga me lanë. Falemderit, Falemderit.